Faktikisht është një problematik që ne kemi cekë dhe shumë banor na kanë transmetuar si problematik, sepse ishte bo në shumë vende ishte bo e pak sesueshme mu futa në hymjen e pallatit prej rrjetës së kabllëve të internetit. Ne faktikisht si drejtori kemi diku tek 11 muaj që merremi çdo ditë. Është bërë një punë e përditshme kjo e jona. Faktikisht kemi vazhduar me zonat që kanë qenë më problematike, siç ka qenë aksi Paruz Xhabie, që është përfunduar nga të dyja krahët, aksi Perashit, që ka mbaruar dhe kapota, dhe aksi Rusit. Momentalisht po punojmë në Urën Dervishbek dhe do kalojmë në pjesën e kryqëzimit Degës. Kjo ka qenë vetëm faza parë e punimeve tona. Ne kemi ecur në një punë paralele me gjithë sistemin kapot, që është bërë në një pjesë shumë të madhe të pallateve të vjetra të Shkodrës, dhe kemi asistuar që edhe pamja tjetë ashtu siç e meritojnë të pallate, se realisht kanë pas një ndryshim kolosal. Do të kemi edhe fazat të tjera. Realisht banorët kanë qenë shumë përkrahas gjatë gjithë aksionit, gjatë gjithë kësaj pune të përditshme që ne kemi bërë për 11 muaj. Edhe kompanitë e internetit kanë qenë realisht shumë bashkëpunuese dhe çdo ditë që ne kemi qenë në punën tonë duke prej kabujt, ato kanë qenë duke na asistuar.